Pastaj. Se u bonë 10 ditë, po? Jo, i bëj shtunën 10 ditë. Po pra fiks. Shtunën i bëj 10 ditë. Fiks je. Një javë mirë nesër, kjo dhe s'më duket mua, nuk kam një muaj, o vlla. More vesh tire. Ne bëjmë muaj nesër ti. Mere, mere gocën. Keni vi për atë punë, po. Përgatite, normalisht, thuj nuk është një muaj këtu, është një 5 ditë. Mua më duket sikur kam kohë që jam shkëputur nga realiteti, sikur s'di gjë. Futu pra realitet dhe ti? Ja, kjo është fut. Në realitet jam unë. Tani Po si pra se ti je, po pse ike? Do marr sheqer. Pse mendoni se s'jam në realitet që Po s'u si e pra? Se ike më shumë. Ha? Po ishi mirë këtu, la. Ti thotë ajo desha. Po edhe dhe më thotë se unë ja thash konfidencë mu. E ke E ku, po unë e di. Çfarë do të thotë kjo futur në realitet? Unë kur ja bëj pyetje një njeriu, e di që s'është mirë i truja saj. Kena lu në Çfarë do të thotë futur në realitet? Çfarë të bëjmë? Kemi sheqer në dorë. Unë se di, unë se di që kur flas me Inën, po flas me Mirin, unë flas me Inën. Çfarë do të thotë futur në realitet o tani? Ta them më vonë. Gjë. Pse më vonë më theni? S'du ta them. Ja, je në rregull. More vesh. Çu mësohet, me u përgjigj direkt. S'du, mër, s'du, s'du, s'du. Se s'është momenti dur dhe koha duhur. Po ti vetë dhe. Po ta thash, po vetëm kaq. E thëna me të Po bërë. ashtu. Po ashtu. Je në rregull. Si e kuptoj direkt, si Mund ta të do thotë edhe përgjigj. Kejsi. Tani thotë e kam mësuar.